Sepse ai është i gjithë shqiptarëve. Po, Edhe ai e ka vendin gjitha trojet shqiptare. Po, jo bre, ko... Nashta dikuj mund mi pengu. Flamuri... Po, ai flamur është lodh me gjak edhe fal qasoj sakrifice, fal gjakut dëshmorëve, Po. sot na jem këtu të lirë, flasim Po, e diskutojmë e bisedojmë. Prandaj duhet me qenë pak më i kujdesshëm, sepse është flamur kombëtar. Se s'ke shku me mbrojt atje flamurin, pra masi... Duhet me mbrojt secili shqiptar, secili shqiptar e ka për obligim me mbrojt. E ka vendin muze. Secili shqiptar e ka për obligim ku do që të është me mbrojt. Po nuk mund është bre me shti flamurin gjithë kun, e kupton, ka rregull. Nuk mund është me qitë flamurin me shtetin tonë ti s'ki drejt me qitë flamurin. Cëllë rregull është mos më leju? Shtetin tonë. Është e pakuptim kjo çka jetë të ti. Mas pari, e ke qitë të shku në shtet huj. Po më nështë me ja imponue simbolet e tua. Jo flamurin e UÇK-s, po flamurin e Kosovës nuk ban me qua të kur lunë Shqipnia. Vetëm kur lunë Kosova me Shqipnin, mund është me majtë atë flamurin e Kosovës edhe të Shqipnisë. Jo, me shkue... Je shumë gabim. Nëse ke shku me përkrah Shqipnin, duhesh me majtë flamurin e Shqipnisë. Je shumë gabim, se unë e mboj edhe flamurin... Unë e mboj edhe flamurin amerikan në zyrën tënë. E mboj. Me përkrah me flamur të Kosovës. Shumë gabim e ki. Shumë gabim je. Po ta them sinqerisht. Është mos respekt ndaj atyne që kanë ra e ti që po e gëzon lirinë. Bashkë me mua me shumë. Po, jo bre, mos respektin une që po tham që duhet me rujt si vlerë të shejt. Duhet me rujt edhe me mbrojt ku do që tosh. Apo ti që ta merë dhe ta shkryjnë flamurin. Duhet me mbrojt ku do që tosh. Opinionet publik. A që ko merë me Edi Ramën atje, që ko merë me policinë e Shqipnisë, Duhet me marrë ne si qytetar gjithë. Edhe me... Shkush kanë atje? Që më drejtosh mu? Unë pe mbroj. Qysh pe mbroj? Ti keni ju me ta përdos flamurin. Kur po thu mbroje ti se ti i obligu me mbrojt. Si organizat. Po, sepse unë e di që se ka venin aty. Unë e di ku e ka venin. Shumë gabim je. Shumë gabim je keq që po ta tham. Unë e mbroj. S'unë e mbrojnë hiç. Unë e mbroj, se unë e kam maqen dëshmor edhe babgjyshim një luftë ma përpara më është plagosur në luftë, e di që edhe më thonë. Çfarë vlere ka flamuri luftë?